Por e njëta situatë paraqitet në pikën e kalimit kufitar në Kapshtis, ku rreth 20 persona kanë mbetur të bllokuar. Le të ndjekim në vazhdim dhe raportimin e korrespondentin ton Xhensil Shkëmbi. Prej disa orësh tani më ndodhemi në pikën kufitare të Kapshticës, e cila lidh territorin e Republikës së Shqipërisë me territorin helen, ku nga dënat e fundit kemi mësuar se janë 20 shqiptarë në palën greke që kërkojnë të hyjnë drejt Shqipërisë, por nuk janë lejuar. Këta individ mund të hyjnë vetëm nëpërmjet lejes së posaçme nga konsulata shqiptare, e të vetmit që mund të aplikojnë për këtë leje janë ata të cilët kanë probleme të rënda shëndetësore apo tragjedi në rrethin e ngushtë familjar. Të vetmit hyrje-dalje në pikën e kalimit kufitar në Kapshticë janë ato të kamionëve të cilët bëjnë edhe transportin e mallrave. Ndërkohë, kryeministri Rama në një postim në rrjetin social Facebook ditën e djeshme ka qetësuar shtetasit të cilët kanë kaluar 90 ditë lejë në shtetin fqinj, ku ka thënë se ministria e jashtme shqiptare është dakordsuar me shtetin e lejnë që këta individ të mos gjobiten.